Është kërcënuar kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klement Zguri dhe familja e tij. Sot në KQZ kanë shkuar drejtuesit e lartë të gardës së policisë, të cilët kanë marrë dëshminë dhe deklaratat e tij. Për shkak të këtyre kërcënimeve serioze, Zguri është marrë në mbrojtje nga një numër i madh efektivësh të gardës. Kryetari i Komisionit Qendror Zgjedhor Klement Zguri është marrë në mbrojtje nga Garda e Republikës dhe Policisë së Shtetit pasi është kërcënuar me jetë në rrjetin social Facebook nga një person nga Shkodra. Gjithashtu janë vendosur masa shtesë edhe për familjen e tij dhe në banesë. Zgurin e ka kanosur dje një person në rrjetin social Facebook me inicialet E Pietrini nga Shkodra, duke i thënë do të vras ty dhe familjen. Zguri ka njoftuar policinë pas mesazhit, e cila ka nisur hetimet për të vendosur para drejtësisë personin që kërcënoi kryetarin e Komisionit Qendror Zgjedhor. Nga e verifikimet paraprake, personi me atë emër në Facebook rezulton në kërkim policor. I pyetur për këtë çështje, Zguri tha: "Pyesni autoritetet", ndërkohë që edhe Komisioni Qendror Zgjedhor, zyra e tij, kishte masa shtesë sigurie. Në datën 12 qershor, katër anëtarët e Komisionit Qendror Zgjedhor nga Shumica u morën në mbrojtje pas kërkesës që vetë ata i bën Ministrisë së Brendshme për situatën kritike pasi injoruan dekretin e presidentit. Prej asaj date, garda i ofroi mbrojtje edhe kryetarit të Komisionit Qendror Zgjedhor Klement Zguri, i cili edhe pse nuk ishte përkuar e pranoi. Ndërkohë, dje Zguri u kërcënua duke mobilizuar gardën dhe policinë për masa shtesë në ruajtjen e kryetarit të KQZ-s, i cili në çdo vendim ka dalë kundër procesit zgjedhor që u realizua me 30 qershor, ndërsa dje kërkoi hapjen e kutive të votimit.